shikues të në studio do të flasim hapur për një nga shqetësimet më të mëdha të shoqërisë sonë, kulturën e pushtetit. Atë mentalitet që e mban njeriu ngjitur pas karriges edhe kur çdo shenjë kërkon dorëheqje, përgjegjësi apo moral publik. Pse pushteti tek ne duket sikur është kaq i ëmbël? Pse posti shihet si privilegj personal dhe jo si detyrë ndaj qytetarëve? Dhe pse duket kaq e vështirë të gjesh një dorëheqje të ndershme, të qetë, pa dramë, edhe pa presion? Sot do të përpiqemi të kuptojmë rënjët e këtij mentaliteti nga korridoret e politikës deri tek bisedat e përditshme dhe si ndikon ai në jetën tonë, në besimin tek institucionet dhe në mënyrën se si ne e pranojmë autoritetin. Të gjitha këto pika, të cilat duket sikur janë të njëjtës temë apo edhe tema të ndryshme, do të diskutojmë me të ftuarat tona në studio, pedagogen Irena Mezeqari dhe sociologen Alkida Miftari. Faleminderit shumë të dyjave. Po ja prata në fillim pedagogës, se duket sikur pedagogja është ajo që fillon në orën e mësimit. Edhe ti pedagoge. Për ndër të moshës. Pedagoge për shkencat e komunikimit apo jo? Irena, në këtë momente, në këtë situatë politike që jemi, kjo duket sikur është çështja më e diskutuar e ditës. Sigurisht që përpara drejtësisë njeriu prezumohet që është i pafajshëm, dhe mendohet i pafajshëm deri në momentin që shpahet i fajshëm. Por ama për sa i përket përgjegjësisë politike që ka përpara publikut apo edhe përpara personave me të cilët bashkëvepron, është në të njëjtën rrugë politike. A duhet apo jo të jap dorëheqjen? A e kemi apo jo këtë kulturë nga vijnë të gjitha këto probleme? Shiko, unë si pedagoge e komunikimit, një nga lëndët që neve kemi më për zemër, kur përgatisim specialistët e së ardhmes që të jenë në media dhe në industrinë e komunikimit, është formimi etik. Pra nëse neve nuk arrim dot të flasim mbi qasjet etike, mbi parimet që ne duhet i kemi bazë në profesionin që do të zgjedhim në jetë, qoftë ky i përmasave të vogla brenda një komiteti të caktuar profesionistësh apo me një impakt më të gjerë siç është leadershipi në politikë kështu me radhë, gjithmonë e nisim nga ideja me sa integritet do ta bëjmë diçka. Dhe sa karakter të fuqishëm kemi që kur të jemi përballë sfidave të cilat mund na tjetërsojnë, ne të jemi solid edhe të besojmë tek e vërteta jonë edhe të mbrojmë ato parime me të cilat neve i kemi përqafuar ose kemi nisur diçka. Shumë filozof, shumë sociolog kanë diskutuar dhe kanë sjell argumente plot. Më kujtohet Nietzsche këtu tek mbi gjenealogjinë e moralit, i cili shtron pikërisht të pyetjen ku fillon e mira dhe e keqja, dhe se si kur ne vendosemi në pushtet ose mbeshim atë karrikën e pushtetit, ne dashur pa dashur shohim atë procesin e tjetërsimit. Ndaj kjo është një pyetje shumë e rëndësishme e cilët na bën të mendojmë jo vetëm për individin, kushdo qoftë ai, po të mendojmë edhe për kushtet në të cilët ndodhet individi, por edhe kushtet sistemike, sociale, pra superstruktura e cila dashur pa dashur prodhon ose krijon situata në të cilat të qëndruarit konform parimeve etike o të zgjedhurit gjithmonë të drejtën dhe të shmangurit të gabuar, ndonjëherë bëhet shumë e vështirë. Kështu që besoj se këto janë ato pyetjet shumë të thella, pak të vështira morale për të bërë në një të diel pas dite, por që besoj që fillesa është pikërisht aty. Populli qytetar është popull shumë politik edhe i pëlqen këtë debatin e të diel pas dite me shi. Dhe nëse ne japim përgjigje këtyre pyetjeve pasaj, dalim shumë kollaj tek përgjigjet e këtyre pyetjeve që sapo shtruam në fillim. Ky mendim vjen nga një pedagoge së brendshme, unë do doja të dija mendimin dhe perspektivën e një pedagoge së jashtme. Nëse mund të bëj pak humor me këtë, nuk e di Alkida se si e mendon ti, me një shikim me një këndvështrim tjetër. Profesoresha e përmendi, unë në fakt para se të vija këtu duke qenë se ne tham që do flisnin për pushtetin, shfletova pak. Vetë Nietzsche shpjegon raportet e pushtetit dhe shpjegon pushtetin në një këndvështrim tjetër. Duke qenë se nisëm me Nietzschen, po e vazhdojmë me Nietzschen. Shumë mirë. Nietzsche jep një lloj shpjegimi rreth moralitetit ku e ndan pushtetin dhe thotë që ne kemi dy lloj moralitetesh, ne kemi moralitetin e pronarëve dhe të pushtetarëve, ata të cilët e shikojnë pushtetin në funksion të vetes së tyre dhe në funksion të rrethanave sociale shoqërore, dhe kemi pushtetin dhe moralitetin e atyre të cilët janë sklevërit, në thojza janë njerëzit e thjeshtë. Çfarë ndodh?
Ne për t'i dhënë përgjigje pyetjeve etike që profesoresha ngriti, ne duhet kuptojmë pak se çfarë ofron pushteti për këta njerëz që ulen ato karrike. Sepse ne jemi gjithmonë nga medalja, shikojmë anën e medaljes së njerëzve të thjeshtë. Pra ne shikojmë dhe flasim për moralin dhe për përgjegjësitë që ata duhet kenë dhe për mënyrën se si ata duhet të drejtojnë një vend. Por nga krau tjetër ne nuk jemi për të parë atje se cilat janë kënaqësitë që ata përfitojnë, sepse ata e kanë kaq të vështirë të dyzojnë moralitetin apo përgjegjësinë sociale që kanë përballë shoqërisë. Në auditor, ne kur diskutojmë me pedagogët, si ju në departamentin e sociologjisë, ne kemi folur shumë gjatë dhe shumë gjërë për pushtetin dhe autoritetin si dy forma të cilat dukshëm përshtaten me njëra tjetrën, por që edhe ndahen. Ku ndahen? Ndahen tek fakti që autoriteti është diçka e cila pranohet në mënyrë shoqërore nga njerëzit, pra një individ ka një lloj autoriteti shoqëror, sepse ne e pranojmë për shkak të formimit bagazhit që ai mund të jetë një njeri me një autoritet shkëlqyer për shkak se mund të jetë filozof, politolog, mund të jetë ekonomist shumë i mirë dhe ne e pranojmë vendimarrjen e tij. Por nga krau tjetër, kur ky njeri merr pushtetin dhe ulet në një karrige, ai ka një lloj lirie të pakufizuar në cilën ai mund të vendosë të marrë vendime në mënyrë edhe arbitrare, në një lloj forme që pushteti edhe imponohet. Pra ky është dallimi midis pushtetit dhe autoritetit. Autoriteti vjen dhe pranohet shoqërisht nga shoqëria, kurse pushteti është i pakufizuar sepse në momentin që ti në një farë forme je ulur brenda një karrike në të cilën ty ligjërisht je i legjitimuar për të marrë vendime, ti në atë moment ke fituar pushtetin për të marrë vendime të cilat janë të pakufizuara. Ky është rreziku i pushtetit shumë të përqendruar apo jo, po nga ana tjetër edhe korrupsioni Irena, sepse duke diskutuar këtë temë edhe në newsroom, mohet ideja që nuk mundet të marrin shumë pushtet, nuk mundet të marrin poste të larta drejtuese apo politike njerëz të cilët vinë nga një gjendje shoqërore e varfër. A duhet të vendose një rregull e tillë? A ndikon nëse një njeri është i pasur, ka një të kaluar familjare nga një familje e pasur, nga një familje e një tjetër klase, dhe tani mund të shkojë në politik, dhe në këtë mënyrë, si të thua, shmanget korrupsioni. Dhe përkundrazi ai tani mendon që do t'i kushtohet shoqërisë, do t'i kushtohet punës së tij për njerëzit, për qytetarët, sepse gjithçka tjetër e ka të siguruar të qetë dhe nuk bie edhe prej tundimit. Shiko, duket sikur vjen nga një kohë tjetër, sikur po flas për senatin italian të kohës të Cezarit dhe Ciceronit, kur që të bëhesh parlamentar apo senator ti duhet të kishe patjetër një sasi të caktuar pasurie, dhe pa atë nuk mund të kaloje dot pragun për të votuar. Shiko, ne jetojmë në një botë ku shumë koncepte makro, do të përdorja këtë lloj termi, ose që të cilët i referohen hierarkisë, si autoriteti pushtet që po flisnim, kanë rënë në domethënien e tyre, në domethënien e tyre klasike. Edhe ndonjëherë nëse neve sjellim në përditshmërinë e sotme kontekstet në të cilat këto koncepte kanë lindur, pra legjitimimi i forcës, ndarja e pushteteve kështu me radhë, duket pak e vështirë dhe jo aq e lehtë për ta zhbër dhe për të kuptuar të vërtetën, sepse gjithë diskuri është për këtë arsye ne jemi duke bërë. Ndaj nëse neve do të thonim këtë që sapo ju parashtruat, unë besoj se do na duheshin të kishim të dhëna komplementare nga qasje psikologjike, të cilat do të na tregonin nëse ka lidhje midis eksperiencave që njëri vjen, klasës sociale, për mënyrën se si ai përdor pushtetin apo ushtron. Arsimin, kulturën, pasurinë. Dhe është pak e vështirë, domethënë si pedagoge unë do kisha rezervat e mia që të jepja një përfundim pa pasur një instrument të qartë metodologjik apo kërkimor i cili më tregonte mua që ka një korrelacion që një person që vjen nga një stres ekonomike më pak e privilegjuar ka tendenca ta abuzoj në pushtet. Unë këtë nuk mund ta them. Pedagogja flet vetëm me shkencë apo jo? Duhet jemi shumë të kujdesshëm sepse ka diçka. Jemi nëse neve bëjmë pohime të tilla, mund të krijojmë diskure ose narrativa aty jashtë të cilat mund mos jenë të vërteta dhe nëse ka diçka nga e cila kjo botë vuan sot, është që kemi një shumësi informacionesh, një shumësi argumentash të cilat mund përqafohen nga grupimet të caktuara, por cilat vërtetësia e tyre nëse nuk vjen si rrjedhohet sa instrumentave metodologjik, përfundon duke qenë le të themi gjysmë të vërteta të cilat më shumë se sa të
ta hapin qellin e bëjnë akoma më problematik se ç'është sot në këtë shi. Kështu që unë do ndalesha dhe do t'isha e kujdesshme, edhe pse ndoshta kjo në televizion ndoshta nuk lexohet gjithmonë shumë mirë, po do isha e kujdesshme. Jo, pa diskutim që lexohet shumë mirë. Mos të bëja deklarata të cila ajo ideja është që nëse referohemi shoqërive perëndimore, ne shohim që ka gjithmonë një edukim Ivy League, i cili, le themi, një klasë e caktuar e shoqërisë ka më shumë akses tek format më të sofistikuara të dijes, tek universitetet më të mira, tek një network më i gjerë, siç thot Bourdieu-ja, i cili është koncept kapitali, dhe duke qenë se ti ke më shumë kapital social, kapital kulturor, je i prirur të jesh më shumë afër pushtetit automatikisht. Ndërkohë që një person i cili, thot Bourdieu-ja, nuk vjen nga e njëjta klasë e cila zotëron këtë lloj kapitali, ti mund t'i përkasësh atyre tavolinave, po do duhet bësh kompromise shumë të mëdha për ta mbajtur atë pushtete, për rrjedhoj mund të shkas këmba për shkak të dëshirës për të qenë pjesë atyre. Por sërish, këto janë koncepte të cilat neve duhet t'i verifikojmë metodologjikisht nëpërmjet instrumentave të saktë kërkimor, dhe me sa unë kam informacion, dhe ndoshta kjo mund të ishte një panel më i gjerë me zëra të ndryshëm si psikologë kështu me radhë, në cilën neve mund të ndinim a ka përfundime të tilla për vendin ton apo jo, sepse janë studime të cilat mungojnë. Megjithatë, pyetja Angelet që pse pushteti është kaq i ëmbël dhe njeriu në momentin që ka këtë pushtet apo këtë post nuk e jep dorëheqjen, ndërkohë që në botën demokratike ne shohim dorëheqje dhe për gjëra shumë të vogla. Atëherë, pas sintezë të asaj që ju sapo thatë, unë doja të thoja që në politik gjërat nuk janë me lapse letër dhe nuk janë, pra ne kemi leadershipet të cilat vinë për shkak të karizmës, leadershipet të cilat vinë për shkak të momentit, leadershipet të cilat vinë për shkak të një situate të caktuar që merr zjarr në një moment të caktuar, dhe më pas ka njerëz të cilët udhëheqin nga protesta deri në rrëzimin e qeverive të caktuara dhe derisa shkojnë dhe marrin karriket. Pra ne nuk jemi përballë një fakti, le të themi, që personat të cilët kanë më shumë akses në studimin e politikës apo krah partive politike do të mund me patjetër që të jenë, sepse ne kemi figura politike të cilat janë rritur në botën perëndimore dhe që janë ardhur nëpërmjet kultit të individit, dhe kjo po ndodh edhe në Shqipëri dhe ka ndodhur në Shqipëri. Në Shqipëri ne nuk kemi një akses shumë të fortë në shkollat politike ndërkombëtare, për shkak të lokacionit që ne jemi në një vend gjeopolitik, jemi në Ballkan, dhe të gjithë ata të cilët janë pjesë e leadershipit shqiptar ndër vite po flas këtu, janë individ të thjeshtë të cilët janë rritur dhe janë ngritur nga kushte ekonomike të thjeshta si të gjithë ne. Ne nuk kemi shoqëri borgjeze, ne nuk kemi shoqëri aristokratike që ne të kemi materiale shumë të forta për të dalë në terren dhe për të konkurruar. Le të themi një traditë më mirë. Bravo. Ne kemi karizmën, ne kemi leadershipin e individit i cili ngrihet, krijon një lloj kulti tek ne nëpërmjet mjeteve të tjera politike dhe arrin në maj. Nëse ne do flasim sepse është kaq e vështirë për të dhënë dorëheqjen nga politika apo nga një karrike, përsëri do i kthehem diskursit të parë që unë nisa, karrikja, ajo që ne nuk shohim përtej karrikës janë ato shihet. Pra, kush është ai individ që do hiqte dorë nga i trajtuarit si një mbret. Le të kalojmë tek një temë pak më. Pra, po pse puna në administratë publike, që duhet jetë në shërbim të qytetarit, nuk kuptojnë që ti papritmes u bëre mbret, ndërkohë që je një punonjës i administratës publike. Sepse kur ti je në pozita vendimarrëse dhe kur ti bën kompromis dhe njerëzit bëjnë kompromis për të përfituar prej teje, sepse ka një gjë, është hierarki e gjitha. Dhe sa më lart të shkosh afër njishit, aq më të vështirë e ke që ti të shkëputesh nga ajo që ti përfiton. Pra nuk jemi më në një aspekt të institucionit dhe se si ne do i shërbejmë njerëzve, por jemi në një aspekt se si pushteti na shërben ne si individ për të kënaqur egon dhe epshin ton moral si individ dhe për të marrë kënaqësitë tona. Pra shihet në kultin e individit në aspektet personale.